Në vazhdim do të ndjekim bllokun e lajmeve të ditës. Gjitha komunitetet që janë në Kosovë duhet të jenë të përfaqësuara e të kontribuojnë në institucionet tona. Uza me rastin e shënimit të ditës së informimit për komunitetet nga Akademia e Kosovës për Siguri Publike. Kryeministri Albin Kurti tha se profesionalizmi i kësaj akademie është i rëndësishëm për mbrojtjen e kufive, në mënyrë që mallrat të jenë të kontrolluara dhe kriminalet të ndëshkohen. Ai shtoi se që nga fillimi mandatit të qeverisë janë zhvilluar mbi 1000 operacione policore kundër kontrabandës dhe krimit organizuar, si dhe janë arrestuar mbi 3600 persona. Ministri Punëve të Brendshme Gjerar Sveçla potencoi se institucionet e sigurisë kanë gjithmonë dyert e hapura për të gjithë ata që duan të ofrojnë siguri në sundimin e rendit dhe ligjit për qytetarët. Ministri për Komunitetet dhe Ekthem Nena Drashiç ka thënë se kjo akademi për të simbolizon një fillim dhe bashkëpunim për të gjithë. A i theksoj se MKK-ja është në proces të strategjisë për mbrojtjen e të drejtave të komuniteteve. Profesionalizimi i kësoj akademie dhe i stafit të përkushtuar është i rëndësishëm për mbrojtjen e kufive tonë që mallrat të kalojnë atje të jenë të kontroluara, që kriminelet të identifikohen, të ndëshkohen e të rehabilitohen, që të mbrohet jeta dhe prona e qytetarëve tonë, si dhe të menaxhohen rastet emergjente. Për 2 vjet, buxheti të shtetit i ka kushtuar 113 milion euro furnizimi me energji elektrike në veri. Kjo si pasojë e mos faturimit të energjis në atë pjesë të vendit. Kështu u bë e ditur gjatë raportimit të bordit të KOST, të mërkurën në Komisionin për Buxhet dhe Financa, ku qeveria gjatë vitit 2022 ka paguar 63.2 milion euro për mes subvencionimit dhe 50 milion euro për vitin 2021. Kryesuesi i bordit të KOST-it jeton Mehmeti. Para deputetëve tregoi në detaje shumat e subvencionuara nga qeveria për të mbuluar humbjet në veri. Pagesa të njëjta pritet të ndodhin edhe për humbjet në veri gjatë këtij viti. Kryeshefi i KOST-it Evetar Zeqiri tha se deri në shtator të këtij viti, vlera e humbjeve në veri është 25 milion euro dhe se vetmja mënyrë është subvencionimi përmes qeverisë. Ndërsa deputeti i LDK-s Abdulla Hoti pyeti zyrtarët e KOST-it se pse ende nuk po faturohen qytetarët në veri, derisa është arritur dakordimi për zbatimin udhërrëfyesit për marrëveshjen për energji elektrike, ndërsa Mehmeti tha se Elektroserver tash e sakojnë dhe s'ka marrëveshje komerciale me KEC-in për të operuar si shpërndarës i energjisë elektrike për veri. Derisa deputeti i AK-s Palekaj u shpreh kritik ndaj qeverisë së Kosovës për vazhdimin e pagesave të mëdha për humbjet në veri. Gjykata speciale u ka vazhduar paraburgimin edhe për 2 muaj i shkretarit të kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi dhe i shëprorit të lartë të UQK-s Recep Selimi. Gjykimi ndaj shkrerëve të ushtrisë qirimtare ka nisur më 3 prill në Hagë. Ata akuzohen për krime lufte, arrestim dhe ndalimi paligjshëm, trajtim mizor, tortur dhe vrasje paligjshme. Ndërkaq krimet kundër njerëzimit që ata akuzohen se kanë kryer janë përndjekje, burgosje, akte të tjera shnjerëzore, tortur, vrasje paligjshme dhe zhdukje me force personave. Krimet dyshohet se janë kryer nga marsi i vitit 1998 deri në shtator 1999 në disa lokacione të Kosovës, por edhe në Kukës dhe Cahan të Shqipërisë. Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish kryeparlamentarët Kadri Veseli dhe Jakup Krasniqi, dhe ish deputeti Recep Selimi janë deklaruar të pafajshëm për të gjitha akuzat. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve së bashku me OSBE-n diskutuan për pjesëmarrjen gjinore në trupat e menaxhimit të zgjedhjeve komunale dhe në vendvotime lokale. Kryetari i KQZ-s Kreshnik Radoniçi ka njoftuar se me hyrje në fuqi të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme është shtuar një rregullore e cila i referohet komisioneve komunale për të garantuar në zgjedhjet e ardhshme një përfaqësim të drejtë dhe pjesëmarrje gjinore. Radoniçi tha se përfaqësimi gjinor do të ndikonte edhe në avancim të një menaxhimi të zgjedhjeve. Ai tha se me rregulloren e re të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme nuk ka fuqi detyruese, por KQZ-ja do të përpiqet për një përfaqësim gjinor. Kur flasim për përfaqësimin zgjënor në trupat e menaxhimit të zgjedhjeve, vëmendjen e kemi të përfaqësimi ult i grave. Përfaqësimi i barabart zgjënor është një ndër vlerat themelore të zhvillimit demokratik të shoqërisë, prandaj ne duhet të angazhohemi bashkërisht që të avancojmë këtë aspekt të demokracisë në vendin tonë. Konsideroj se përfaqësimi i barabart zgjënor do të ndikonte drejt për drejt në rritjen e pjesëmarrjes dhe përfshirjes së të gjithëve në proces zgjedhor. Aktualisht, në ligjin për zgjedhjet të përgjithshme, nuk ka detyrime të veçanta përmes të cilave specifikohet përfaqësimi i barabartë gjinor në trupat e menaxhimit të zgjedhjeve.
Përveç që mungon një gjë e tillë, duhet të themi se nuk ka asnjë kohë minimale që rregullon këtë përfaqësim.